Rekrutimi i personazheve të krimit të organizuar për mbushjen e hambarit të votave fajsohet si një nga arsyet kryesore për rënimin e besimit për zgjedhjet e lira në Shqipëri. Opozita ka akuzuar kryeministin Rama se e ka kthyer bashkëpunimin në Krim në një strategji për mbajtjen e pushtetit, ndërkohë që Partia Socialiste dhe kryeministri i kanë mohuar akuzat dhe i cilësojnë ato si alibi për humbjen e zgjedhjeve. Megjithatë, ekspertët e zgjedhjeve po bien këmbanave të alarmit se roli i grupeve kriminale në disa zona periferike është tanim edhe më i madh se i partive politike. Prokuroria e Krimit të Rënda ka konfirmuar vazhdimin e hetimeve për përfshirjen e dyshuar të Avdyleve në zgjedhje për korrupsion me sektorë të ndryshëm të administratës. Në tetor 2018, prokuroria ka deklaruar se po heton të veprimtarinë e kryebashkiakut të Durrësit Dako, por pa specifikuar konkretisht se për çfarë. Dako nuk i ka mohuar bisedat telefonike me vëllezërit Avdyli dhe i ka paraqitur komunikimin me ta si të barabarta me qytetarë të tjerë që mbështesin në zgjedhje. Përgjimet e siguruara nga birrë tregojnë se Dako ishte zyrtari më i lartë, por jo i vetmi që kultivoi raporte të ndërsjellta me vëllezërit Avdyli, një numër zyrtarësh lokal me institucionet kyçe, si inspektor të Inukut, drejtues në bashki, punoj sigurisë portuale, apo madhe të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, janë përgjuar gjatë komunikime me vëllezërit Avdyli në fillim të vitit 2018, ndërkohë që këta të fundit kërkonin favore të llojeve të ndryshme. Dokumentet tregojnë gjithashtu se vëllezërit Avdyli kanë komentuar apo ndjekur me interes zgjedhjet për presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, ndonse nga bisedat nuk ka dalë qartë se kush ishte kandidati i tyre i preferuar.